E kuptoj, ndërkoj një tjetër nga pikat e ndryshuara, është rritja e shpejtësis maksimale me 130 km në orë, apo jo? Mund nga shpjegoni në cilat zona konkretisht do të lejohet kjo shpejtësi, në cilat akse, rrugë interurbane, urbane, autostrada, si do të kategorizohen? Ky ndryshim është bërë do nga 90 km në orë që në rrugët autostradat do në vëndin tonë janë segmente të shkurtar, nuk është se kemi autostradë, ne kemi rrugë interurbane kryesore. Kemi linjën për shumë nga rrugën, aksin kryesor nga Unaza e Fierit, bypass e Fierit, deri në Vlorë. Kjo për shumë mund të kaloj nga 90 në 100 që është, deri në 130 km në orë, si pas zidave Pra autostrada Fier Vlorë mund të përshkruhet me një shpejtësi deri në 130 km në orë. Por, kjo i përket autoritetit rrugore, cila duhet pasiroj me sinjalistik vertikale, do në pasiroj do në që të njifën drejtu se mjetë që kur kaloj në këtë segment rrugor, të qarkulloj me shpejtësin maksimal dhe në 130 km në orë, jo më shumë se në 130 km në orë. I dhe shumë të e kalimi shpejtësis ka për më shumë se 10 km në orë, kemi gjobë nga 1.000 dherin 3.000, të e kalimi shpejtësis nga 10 dherin 30 km në orë, nga 2.000 dherin 4.000, i dhe shumë kush përsërit shkeljet me i të e kalimi shpejtësie, do në brënda 2 vjetve, do të pezluat patendat nga 8 dherin 18 muaj.